provojmë. Që bën, okej, që nuk bën. Сподіваємося на коптор, а чи це Drenasit, тут теж продукти. Nderuar kryetari Lladrovsi, nderuar kryetari Ashari, nderuar kryeministër Haradinaj, nderuar zënës në kryetari i Parlamentit Evropian Zotri Wieland, të nderuar asamblesë, deputet të pranishëm, përfaqësues të subjekte politike, media, qytetarë dhe gjithë ju të pranishëm. Me datën 3/5/2017 në mbledhjen e rregullt të Kuvendi Komunal të Drenasit, shpallet qytetar nderi komunës së Drenatit zoti Rainer Wieland. Ndërsa sot me datë 12/5/2018 mbar mbledhja e solemnit e Kuvendit të komunës me rastin e dorëzimit të titullit qytetar nderi
të komunës shkëlqësia thi Rainer Wieland. Për cili është profili i zotit Rainer? Zoti Wieland është një politikan gjerman dhe antar i Parlamentit Evropian. Është lindur me 19 shkurt të vitit 1957 në Stuttgart. Ka studiuar për juridik dhe është avokat në Stuttgart. Në vitin 1983-1991 ka qenë antar i Komitetit Federal i Partisë CDU. Në 1985-1988 në kryetari i zonës e Unionit në veri të Württembergut. Në 1990-1992 zëvendës kryesuesi i rajonit në Baden-Württemberg. Që nga vitin 1991 ka qenë antar ekzekutiv i shoqatës së zonave të CDU-s, ndërsa nga vitin 1993 kryetari i shoqatës së Drejtpërdrejt në CDU Ludwigsburg. Në 1984-1998 ka qenë këshilltar i qytetit të Göllingen, ndërsa në vitin 1994-1998 ka qenë këshilltar i qarkut për Ludwigsburgën. Që nga vitin 1994 antar i Asamblesë Rajonale të shoqatës komunale të rajonit të Stuttgart, ndërsa nga vitin 2001 kryetari i Bashkimit Evropian të gjitha partive. Në vitin 2006 zgjedhet antar i Këshillit të Televizionit SDF për përfaqësimin e Bashkimit Evropian, ndërsa 2008-2011 në kryetar lëvizjes evropiane ndërkombëtare. Në vitin 2009 zgjedhet në kryetar i Parlamentit Evropian, ndërsa nga viti 2011 presidenti i Bashkimit Evropian ndërpartia. Zoti Wieland është deputet që nga viti 1997. Unë për mos më zgjat më shumë, e ftoj për një fjalë rasti kryeministën Haradinaj. Jam i nderuar pra kryesuesi i Kuvendit Komunal, zoti Labinote Arilaj, nderuar asamblejist të Kuvendit Komunal Drenasit, ju përgëzoj për veprën e qelluar, pra për nderin që i bani zotit Rainer Wieland, që është edhe kryetari i Parlamentit Evropian, pra me dhënien e titullit qytetar nderi. I nderuar kryetari i komunës, i zoti shtëpisë, zoti Ramizda Droçi, kjo vepër e qelluar sot, nuk është se nderon vetëm zotin Wieland, por na nderon gjithnesh i Kosovë. Ju falenderoj shumë dhe po ashtu shprehej respektin për kryetarin e komunës së Skënderajt, zotin Bekim Jashari, që është edhe një shkollë e re politike, po edhe një trashëgimi e çmuar e jona, pjesëtar i familjes heroike, emblem e shqiptarëve Jashari. Your Excellency, Mr. Wieland, in Kosovo, Kosovars has a high respect and good feelings for Germany. As well, Kosovars, we are Europeans. Our destiny is in our family, in Europe. This is for me as well very important that this initiative comes today from one of our municipalities, from people itself, from the mayor, Ladroci, and colleagues of Drenasit Parliament. This is very, very, very significant. And I want to, on behalf of Kosova government, to thank you for taking your time, be with us these days, and as well for once again proving that our destiny is in our family, it's in Europe. Danke. Faleminderit, nderuar kryeministër, atëherë ftoj kryetarin e komunës zotin Radrosi për një fjalë rasti. Nderuar shkëlqësia juaj zoti Haradinaj, kryeministër e Kosovës, nderuar kryetari i komunës Skënderajt zoti Bekim Jashari, nderuar deputet, asamblejist, nderuar shoqata
të dalura nga lufta, nderuar përfaqësues të jetës politike në komunën tonë, pra përfaqësues lokal partive politike, nderuar mosafer. Sehr geehrter Ministerpräsident, sehr geehrter Herr Bürgermeister Bökim Yashari, sehr geehrte Damen und Herren. Shumë i dashur dhe shumë i nderuar qytetar nderi i Drenasit, zoti Wieland. Sehr geehrter Ehrenbürgermeister von Drenas, Herr Wieland. Presat historisë Drenasit, ju jeni bashkuar si qytetar nderi. Faleminderit, zoti Rainer, për mirësinë dhe angazhimin tuaj për Kosovën dhe qytetarët e saj. Ab heute als Ehrenbürger, Sie sind Teil der Geschichte von Drenas, haben Sie herzlichen Dank, Herr Wieland, für die Freundschaft, für Ihr Engagement, für den Kosovo und Kosovo-Bürgerinnen und Bürger. Sot, unë i dashur Rainer, jam qytetari me krenari Drenasit, duke ju pasur edhe juve qytetar nderi. Heute, lieber Rainer, bin ich der stolze Bürger von Drenas, indem wir Sie als Ehrenbürger haben. Jam i nderuar për mirësinë tonë 10 vjeçare. Jam krenar se besimi ynë i përbashkët është bërë realitet. Kosova është shtet. Drenasi në rrugë të mbarë të bëhet qytet në të cilin qytetarët duan të jetojnë, sepse respektohet ligji, zbatohet strategjia nacionale, kemi ofruar perspektivë për investitorët. Ich bin geehrt für unsere 10-jährige Freundschaft. Ich bin stolz darauf, dass unser gemeinsames Vertrauen Realität wurde. Kosovo ist ein unabhängiges Land. Drenas ist auf dem guten Weg, eine gute Stadt zu werden, in der die Bürger leben wollen, weil das Gesetz respektiert wird, die nationalen Strategien durchgeführt werden und wir haben Perspektiven für Investitoren angeboten. Zoti Wieland, ju e dini se djepi i lirisë tonë është Drenica, aty ku lindi, urrit dhe korri fitore historike ushtria jonë shkrimtare. Në ketë nuk do të arrinim kur pa ndihmën tuaj, prandaj sot zoti Wieland me krenari dhe respekt thellë nderojmë punën tuaj, angazhimin dhe përkushtimin për Kosovën dhe Drenicën. Herr Wieland, Sie wissen ja, dass Drenica die Wiege unserer Freiheit ist, wo die Befreiungsarmee geboren und erwachsen wurde und Siege errungen hat. Das könnten wir nicht ohne Ihre Hilfe erreichen. Deshalb heute, Herr Wieland, mit Stolz und großem Respekt ehren wir Sie, Herr Wieland, Ihre Arbeit, Ihr Engagement und Ihre Entschlossenheit für Kosovo und Drenica. Në emër të banorëve të komunës sonë, shpreh falënderimin e thellë për ndihmën e jashtëzakonshme të qeverisë suaj, të landeve dhe bashkive, të njerëzve të zakonshëm dhe të politikës, për mbështetjen e fuqishme që i dha popullit tonë në vitet më të vështira. Rreth gjys milioni banor të Kosovës kanë gjetur tek ju shtëpinë e tyre të dytë, kanë prekur bujarinë dhe mikpritjen dhe këtë nuk do të harrojmë kurrë. Im Namen unserer Bürgerinnen und Bürger bedanke ich mich ganz herzlich bei Ihrem Land, bei den Bundesländern und bei den Gemeinden, bei den einfachen Menschen, bei den Politikern für die außergewöhnliche Hilfe, für die starke Unterstützung, die Sie für unser Volk in den schwierigen Tagen gegeben haben. Etwa 1,5 Million von Kosovaren haben ihr zweites Haus bei Ihnen gefunden. Sie haben bei Ihnen die Großzügigkeit und Gastfreundschaft gefunden. Wir werden das nie vergessen. Ju I takoni një partie të fuqishme evropiane, një grupimi dominant partive djata në parlamentin, ku ju jeni nënkryetar, partive EPP. Sie gehören zu einer starken europäischen Partei, einer dominanten Gruppe der rechten Parteien in der Europäischen Union, wo Sie Vizepräsident sind, die Parteien EPP. Dua të kësaj vlerësimin tim të thellë, të komunës time, të shtetit tim dhe të partisë që I takoj, se ju nga sot, si qytetar I Drenasit, keni nderuar misin ton, Asamblen e komunës Drenasit, Kosovën dhe kombin shqiptare. Ich möchte meine Schätzung äußern,
die Schätzung von der Gemeinde, von meinem Land und meiner Partei, da sie ab heute als Ehrenbürger von Drenas haben unsere Freundschaft, unsere Gemeindeversammlung, Kosovo und die albanische Nation geehrt. Nderuar e miku em Wieland, tek shteti Gjerman, në veçanti tek Kancelarja Federale, zonja Merkel, kemi gjetur përkrajen, mbështetje dhe miqësi të sinqert në rrugën tonë evropiane dhe procesin integrues euroatlantik. Lieber Freund Wieland, wir haben in Deutschland ganz besonders bei der Bundeskanzlerin Frau Merkel Unterstützung gefunden und auch eine ehrliche Freundschaft für unseren europäischen Weg und Integrationsprozessen. Deutschland, wie kein anderes Land auf der ganzen Welt, hat direkte finanzielle Unterstützung gegeben für den Wiederaufbau des Kosovos. Ich möchte hier nicht erwähnen 100 Millionen Euro Löhne, die unsere Mitbürgerinnen und Mitbürger in den letzten Jahren in Deutschland bekommen, und sie helfen für das Leben und bei der Kosovo-Wirtschaftsentwicklung. Gjermania si asnjë shtet tjetër në botë dha ndihma financiare të drejtpërdrejta për rimekëmbjen e Kosovës. Këtu nuk dua të përmend qindra milion euro të bashkëdhëntarëve tonë që punojnë prej dekadash apo vitet e fundit në shtetin tuaj, të cilët përmes kontributit tyre ndihmojnë në jetesën dhe zhvillimin ekonomik të Kosovës. I nderuar zoti Wieland, vendi ynë, Kosova, po kalon sot një periudhë ringritje që shpesh herë ka në vete edhe padurimin. Ne jemi një popull thjesht evropian, me gjuhën ton indo-evropiane, me traditën, me idetë dhe vizionin ton drejt Evropës. Sehr geehrter Herr Wieland, unser Land Kosovo geht gerade durch eine Wiedererhöhungsperiode, oft geprägt durch Ungeduld. Wir sind von Grund aus ein europäisches Volk mit unserer indoeuropäischen Sprache, mit Tradition, mit Ideen und Vision Richtung Europa. Duke qenë një popull I tillë, besnik, deri në fund për idealet e lirisë, barazisë dhe të demokracisë, ne presim që trualli ynë I përbashkët evropian të hapë rrugët e metejme përmes liberalizimit vizave. Unser Volk bleibt treu bis zu Ende für die Freiheitsidealen, Gleichheit und Demokratie. Wir erwarten, dass unser gemeinsames europäisches Land die weitere Wege eröffnet durch die Visa-Liberalisierung. Unë kam besim të madh tek ju, zoti Wieland, të ju CDU, Angela Merkel dhe Gjermania do të bëni me të mirën e mundshme për ne, qytetarët e Republikës Kosovës. Ich glaube an Sie, Herr Wieland, dass CDU, Angela Merkel und Deutschland das Bestmögliche für uns, die Bürgerinnen und Bürger der Republik Kosovo, machen werden. Unë në emër të qytetarëve të komunës Drenasit, por edhe të Kosovës, ju luaj ta përdorni tërë autoritetin tuaj dhe ndikimin që qytetarët tanë të mos jetojnë ghetto në izolim. Ich im Namen der Bürgerinnen und Bürger von Drenas und vom Kosovo bitte Sie, Ihre Autorität und Einfluss zu nutzen, damit unsere Mitbürgerinnen und Mitbürger nicht im Ghetto und Isolierung leben. Zoti Wieland, mos ma merrni për të keq, por sinqerisht ju luaj, bëni aq sa të mundeni, që të bashkohemi vlerave në të cilat jetojnë dhe I ndërtojnë qytetarët gjerman dhe qytetarët e Bashkimit Evropian. Herr Wieland, bitte verstehen Sie mich nicht falsch, aber ich bitte Sie ehrlich, alles zu machen, was Sie können, damit wir an die Werte einigen, an die Deutschen und die Bürgerinnen und Bürger der EU legen. Ne do të vazhdojmë ta zbatojmë ligjin, ne do të vazhdojmë ta fuqizojmë sundimin e ligjit. Ne nuk jemi duke ngritur cilësinë e arsimit, ne jemi duke ngritur cilësinë e arsimit dhe arsimin profesional. Ne po shtojmë konkurreshmërinë e kompanive tona. Ne jemi duke ruajtur ambientin. Ne po përpiqemi ta ngrisim cilësinë e jetës së qytetarëve tonë. Wir werden weiter das Gesetz durchführen. Wir werden weiter die Gesetzdurchführung verstärken.
Wir erhöhen gerade die Bildungsqualität und Ausbildung. Wir erhöhen gerade die Inlandsproduktion. Wir vermehren die Konkurrenz in unseren Kompanien. Wir schützen gerade die Umwelt. Wir versuchen die Lebensqualität unserer Mitbürgerinnen und Mitbürgern zu erhöhen. Edhe ne dim se mundemi me shumë, por me liberalizimin e vizave, ju përkrahni rinin ton për studime, firmat tona të bëhen me të afta, vajzat tona të barazohen me shoqet e tyre në Bashkimin Evropian. Pra, liberalizimi i vizave do të na lehtësonte të pranojmë më shpejt vlerat integruese. Wir wissen auch, dass wir mehr machen können. Aber mit Visa-Liberalisierung, sie unterstützen unseren jungen Leuten für das Studium, unseren Firmen, damit sie mehr fähig werden. Das würde uns sogar erleichtern, schneller die Integrationswerten anzunehmen. Kancelarja Merkel, në takimin e Smërkurës, në takim me presidenti Taçi, ka kërkuar luftimin e korrupsionit dhe uljen e papunësisë. Die Bundeskanzlerin Merkel hat bei dem Treffen am Mittwoch mit dem Präsidenten Taçi die Korruptionbekämpfung und Arbeitslosigkeitssenkung verlangt. Pikërisht këtë jemi duke bërë edhe në komunën e Drenasit. Andaj, jemi krenar se mesazhi zonjës Merkel, komunën tonë, po bëhet që nga dita ime e parë që populli me besoj drejtimin e komunës. Genau das machen wir gerade in der Gemeinde Drenasit. Infolgedessen bin ich stolz, dass die Botschaft von Frau Merkel von dem ersten Tag in meinem Amt in der Gemeinde Drenasit durchgeführt wird. Zoti Wieland, ne do të shtojmë edhe me shumë punën në nivelin lokal, duke i kontribuar zbatimit ligjit, që jo vetëm qytetarët tanë në Drenas, po edhe ju në Parlamentin Evropian të jeni krenar me punën që bëhet në komunën tonë, që nga sot edhe jeni zyrtarisht qytetar nderi. Herr Wieland, wir werden weiter unsere Arbeit örtlich vermehren bei der Gesetzdurchführung, damit nicht nur die Bürgerinnen und Bürger von Drenasit, sondern auch Sie in der Europäischen Parlament stolz darauf sind, für unsere Arbeit in der Gemeinde, in der Sie ab heute offiziell Ehrenbürger sind. Ne kemi qenë gjithmonë krenar me misin tuaj, ashtu edhe do të mbetet. Wir waren immer stolz auf unsere Freundschaft. Wir werden weiter darauf so stolz bleiben. Zoti Rainer, miku im, Herr Rainer, mein Freund, qofshit të nderuar ju, familja juaj, Gjermania dhe Bashkimi Evropian, që duhet të hapë pakës me shumë deren për neve që përjetuam dhimbje dhe torturën, me njerëzore vetëm e vetëm se deshem lirin dhe pavarësinë tonë. seien Sie Ihre Familie, Deutschland und Europäische Union geehrt. Sie sollten etwas mehr die Tür für uns öffnen. Für uns, die sehr viele Schmerzen und unmenschliche Folter erlebt haben. Nur weil wir die Freiheit und Unabhängigkeit geliebt haben. Kjo ditë e shënuar, le të jetë edhe kujtesë e një falënderimi të përjetshëm për juve Zoti Wieland, një qytetar i shembull për synimet tona njerëzore shtetërore, procesin integrues dhe vlerat euroatlantike. Dieser besondere Tag soll ein Erinnerungstag sein für ein lebenslangen Dank an Sie, Herr Wieland. Ein Beispiel, Bürger für unsere staatlichen und menschlichen Absichten, für Integrationsprozesse und euroatlantische Werte. Ju falemderit Zoti Rainer Wieland, urime titulli qytetar nderi i komunës Drenasit. Gëzuar. Herzlichen Dank, Herr Rainer Wieland. Herzliche Glückwünsche zum Ehrenbürger von der Gemeinde Drenasit. Gratulation.
Tani për një fjalë raste ftoj qytetarën e nderit komunës Drenasit, shkëlqësinë e tij Rainer Wieland. Mayor Ladrovsky, Prime Minister Haradinaj, ladies and gentlemen of all honor. Kryetar Ladrovci, Kryeministër Haradinaj, zonja zotëri, gjithë të nderuar. It's a great honor for me, but in the same moment I feel also that you made me a bit feeling ashamed. Është nderi i madh për mua, në njëjtën kohë po ndihem sikur më keni bë mundi pak më marrën turp. Because I'm very sure that a lot of other people have done much more for your town than my person. Sepse jam I bindur që ka shumë njerëz tjerë që kanë bërë më shumë për komunën e juaj se sa unë. It is an obligation to intensify what I've done up to now for this project of Education Unlimited. Është një obligim për mua që të intensifikoj atë që kam bërë deri tash me projektin Education Unlimited. I feel honored because I know that it was a decision of the whole council. We're coming from 3 different parties. The member of my party family belongs to another party than both of you, and so I feel honored that you did that unanimously, so also with the support of my party. Ndihemi nderuar po ashtu për faktin që vendimi është marrë unanimisht nga kuvendi komunal, nga gjitha partitë, sepse ne vim të tretë nga 3 parti të ndryshme. Partia ime si motër, anëtare e PP-s, ka votuar në favor, prandaj ndihemi nderuar po ashtu që edhe partia ime dhe të gjithë unanimisht kanë votuar për këtë, kanë mbështetur unanimisht këtë vendim. Investment in education is possibly the best investment you can do. Investimi në edukim është me shumë gjas investimi më I mirë që mund të bëni. And among the investments for young people, for education, investment for school exchange with other countries is possibly one of the most privileged and important. Dhe mes investimit në edukim, investimi në shkëmbime mes shkollave, mes trive është besoj një prej më të rëndësishmeve që mund të bëni. You asked me for a quote for these nice posters out there. Për posterin e bukur jashtë. It is really what I believe. Është vërtet ajo që besoj. That the miracle of the succeeding project of the European Union lays in the fact that we talk more with each other than about each other. Që mrekullia e funksionimit të Bashkimit Evropian është ajo që ne flasim më shumë me njëri tjetrin se sa për njëri tjetrin. And I congratulate you to your young people coming to Germany. Unë ju përgëzoj për të rinjtë e juaj që vinë në Gjermani. Outstanding young people, and they were the best ambassadors for your country you can imagine. Njerëz me qëndrime të qarta dhe të cilët kanë qëndrime të cilët ishin ambasadorët më të mirë për vendin e juaj. Almost 30 years ago from my town, I come also from the local policy. I was 14 years a councillor in the town next to Stuttgart. 30 vite më parë, edhe unë kam qenë këshilltar komunal në një komunë afër Stuttgartit, kam qenë atje për 14 vite. We established a town twinning with a town in the north of United Kingdom. Ne kemi bërë një projekt binjakëzimi me një komunë në veri të Britanisë Madhe. And after the first group of people came from Seaham to my town, they suddenly said, we cannot invite you. Dhe kur qytetarët nga ky qytet erdhën në qytetin ton, ata thanë, ne nuk mund t'ju ftojmë juve. We feel ashamed. Our houses are by far too poor that we can invite you into our houses. Ne ndihemi të turpruar, shtëpitë tona janë shumë më të këqija, janë më të varfra, prandaj nuk do të mund t'ju ftojmë në shtëpitë tona. But the understanding of people is not a question of wealth. Po mirë kuptimi ose kuptimi I të tjerëve njerëzve nuk është çështje e pasis. Mirëqenies. It's a matter of heart. Është çështje e zemrave është. And over the years with this twinning we saw that they
the people in North England could give us much more, or at least the same what we give them, because we came back always very enriched. Dhe me kalimin e viteve ne e kuptuam që qytetarët e këtij qyteti në veri të Anglisë na dhanë neve më shumë ose s'paku barabart sa ne ju kemi dhënë atyre, sepse sa herë se ktheheshim, ne ktheheshim më të pasur. And though it is the most stunning and outstanding thing that our pupils coming back are impressed of your country. Dhe është një vlerësim shumë I mirë dhe I rëndësishëm për neve që nxënësit kur po kthehen prej vendit juve po kthehen me përshtypje shumë të mira. One of the directors said, I got other children's back. Njëri prej drejtorëve tha, unë ka marrë fëmijë tjerë mrapa, me janë kthy të ndryshe. Because they saw how heartful they were received. Sepse ata panë se sa me zemër të hapur ishin pritur. And that they saw that nothing what we have in Germany is for free and that nothing is normal. Dhe panë se asgjë që ne kemi në Gjermani nuk është e lirë dhe nuk është normale. Yesterday I was in a town which was destroyed by 97%. Dje isha në një komunë e cila ishte shkatruar 97%. And to me it's always and every time again something which shakes me a bit if somebody in this country says, well, after the war. Dhe për mua është gjithmonë shokuese dhe ndridh pak kur njerëzit I referohen me konceptin pas luftës. A sentence which starts with after the war, një fjali që fillon me pas luftës, is in this country something completely different what is in my country. Në këtë vend është diçka shumë ndryshe, gjithçka është shumë ndryshe me atë që nënkuptohet në vendin tim. In my country live people where the youngest person who really have a recall of war are around 75 years old. Në vendin tim, njerëzit më të ri që mund të kujtojnë diçka prej luftës janë 75 vjeçar. And if you wait some years more, you have nobody anymore in my country who has a real experience of war. Dhe pasi që do të kalojnë edhe disa vite, nuk do të gjeni asnjë njeri në vendin tim I cili ka pasur një përvojë nga lufta. So it is also very important to our pupils to hear and to see how a nation is handling such a young, fresh experience of war. Dhe për nxënësit tonë është pasur shumë e rëndësishme me pa se si një kom, se si një vend po e menaxhon dhe po kalon në një proces të ri ende të freskët që nga përfundimi I luftës. I also heard with some shame. Unë kam dëgjuar po ashtu me pak turp. When you talked about your gratitude to my country. Kur po flisnit për vlerësimet e juaja për vendin tim. Because the truth is that for some time my country turned also his head. And whole Europe turned his head and looked away what happened in ex-Yugoslavia. Sepse e vërteta është që për kohë të caktuar vendim dhe gjithë Europa e ka kthy kryt në anën tjetër edhe nuk ka shikuar se çka po ndodh në gjithë Jugosllavinë. And I feel shame for that. In the same measure, I feel shame that my country, that Europe, looked to the other end of the world when it came to the war in Syria. Dhe unë ndihem I turpruar dhe ndihem shumë keq kur edhe për atë moment kur vendim nuk ka pas shikimin ka ju, edhe njëjtën kohë ata që nuk e ka shikimin ka Siria. There is not only war since yesterday. Nuk ka lufta vetëm nga dje. And we have to teach our people in Europe, in Germany, that if we do not contribute to export stability, dhe ne duhet I mësojmë të rinjtë tonë, njerëzit tonë në Gjermani që nëse ne nuk eksportojmë stabilitet, then we will at the end of the day be forced to import instability. Atëherë në fund të ditës ne do të jemi të obliguar të importojmë jo stabilitet. We fight it for too long time in Europe and too bitter that the right has the might. We will not accept that somebody try to turn it into the opposite, that the might has the right. Kemi luftu gjatë në Europë për me atë që e drejta mund të ndodhë, edhe nuk do të kthehemi mbrapa në atë që mund të ndodhë e drejta.
When I came into this country for the first time 3 years ago, because I wanted to welcome our pupils arriving here, Kur erdha në vendin e juaj 3 vite më parë sepse doja ti mirëprisja në Kosovë, nxënësit tonë nga Gjermania që po vinin tek ju. the Konrad Adenauer Foundation organized a program around that, and one of the first people I saw in this country was the then Prime Minister Mustafa, and the member of the opposition in that day, the now Prime Minister Haradinaj. Dhe gjatë vizitës sime në Kosovë, Fondacioni Konrad Adenauer organizoi një takime politike, dhe në njerëzit e parë që I takova në vendin e ju ishte kryeministri I atëhershëm Isa Mustafa dhe kryetari I atëhershëm I opozitës dhe kryeministri tashëm zotëri Ramos Haradinaj. And a lot of them got those two people told me is still in my mind. Dhe shumë prej gjërave që këta dy njerëz më thanë janë ende në kokën time. I understand that your people feel unjustly treated Unë e kuptoj që njerëzit e juaj ndihen padrejtësisht të trajtuar. with the situation as it is, feel unfair treated. Me situatën e cila I bën mundi të jo korrekt të trajtuar. And I want to assure you that the possible thing I can contribute, I will do, Dhe unë mund të siguroj që atë që kam mundësi për të kontribuar do ta bëj, that we come to a solution. që ne të vim të një zgjidhje. But I cannot promise anything, Por unë nuk mundem të premtoj asgjë. neither that it will succeed soon, As që do të ndodhë shpejt, nor a date. ose ndonjë datë. And I do not think that it's useful to name names of countries on a public event. Unë nuk besoj që është që sjell dobi faktit të përmenden emra të shteteve në evente publike. Because it's not a good business model in Europe to blame another country by shouting, cross over the courtyard. Sepse nuk është një model I mirë në Europë, të bërit biznes në Europë, të bërit politikë në Europë, që të fajsohen vendet nga njëra anë tjetra. And it is not a good business model. The best way not to succeed is to blame another country. Mënyra më mirë qysh me dështu është me e fajsu një vend tjetër publikisht. But imagine if tomorrow in the council there would be a vote and we would come to a situation that there is a success with the visa liberalization tomorrow, and some countries would be outvoted underneath a blocking minority. What would that mean for the further process of accession of Kosovo to the European Union? Because for an enlargement, you need unanimity. You cannot outvote in enlargement questions. Paramendojnë një situatë kur nesër do të vijë në Këshillin e Evropës një çështje liberalizimit të vizave dhe vendet që janë mbështetëse e votojnë, ndërsa ato që kanë hezitime ose janë kundër mbi votohen për tjerëve dhe ju merrni vendimin për liberalizimin e vizave. Paramendojnë një situatë kur ju vazhdoni tutje në rrugën e integrimit evropiane dhe juve dohen unanimitet për të gjitha vendeve, sepse nuk mundeni edhe veç me një kundër me vazhdu tutje në procesin e integrimeve. And imagine among outvoted countries are countries which were in history something we would name today a superpower. Dhe ta keni parasysh që në mesin e vendeve të cilat do të bivotoheshin ose të cilat do të votohesh me vot pro edhe pse ato janë kundër, ka vende të cilat dikur në histori janë quajtur atë që sot I quajmë fuqi, superfuqi. The handling in Europe is sometimes difficult. As a young man, I came to Bonn and saw Helmut Kohl as a member of our youth organization. He invited us because we asked for his retirement.
Me me politikën e Europë ndonjëherë është pak e zëshme dhe si ri kam shku në Bonn, Helmut Kohl, kancelari atëshëm na ka ftuar atje, unë isha antar i forumit tërnor të CDU-s, na ka ftuar në takim. And he said, we want you to recognize Slovenia. He said. We want him, we said to him, we want you to recognize Slovenia now. Ne kemi thonë atij, si tri të forumit tërnor të CDU-s, ne duam nga ju që ta njihni Sloveninë tash. And he said, I am a historian. Dhe ai tha, unë jam një historian. If Germany would recognize now, possibly we would have Austria and Italy. But that would be exactly the front in autumn 1942. And therefore, we would make with that step more likely a step backwards for the issue than forward. Okay. Unë jam historian dhe ju them që nëse ne njohim tash Sloveninë do të ishim ne me gjasë dhe Austria dhe Italia. Dhe nëse kjo do të ndodhte me shumë gjasë, ne do ta kthenim gjendjen në situatën kur është bëu fronti i vjeshtës 1942, e kjo do ta kthente edhe më mbrapa procesin në cilin po kalon Slovenia. He said, we have to talk more intensive with other countries. I cannot make any promises, but I talk to them. Ai na tha që neve na duhet të vazhdojmë bisedimet më intensive me shtetet tjera, nuk po mundem me premtu asgjë, po unë do të flas me ta. So we should do nothing which makes possibly the way to other issues more uphill than they could be. Prandaj ne nuk duhet të bëjmë asgjë e cila do të mund të shkaktonte që proceset tjera që mund vinë të jenë më të zëshme për të kaluar. Let me tell you one thing. I cannot speak for the European Parliament in that issue. I cannot speak for my party, but I believe that the EPP takes a very strong position on that. We will never accept anymore that somebody joining the European Union is after the access starting to blackmail or to blame other countries. Somebody who wants to come into the European Union alone or together with others have to have settled its issues, the vital issues with its neighbor, with its neighbors. Okay, lejeni t'ju them një gjë. Nuk mund të flas në emër të Parlamentit Evropian, nuk mund të flas as në emër të Partisë Time, ndoshta po mund të flas në emër të IPP-s, grupit parlamentar të cilin takoj, sepse kemi një qendrim shumë të qartë në këtë drejtim. Ne nuk do të pranojmë asnjë vend tjetër në Bashkimin Evropian, i cili pas momentit të antarësimit në Bashkimin Evropian do të fillojë të çes probleme të reja me fqinjet e vetë do ta bllokojë edhe procesin e tyre të integrimit. Ne nuk duam që vendet të cilat do t'i pranojmë në Bashkimin Evropian të kenë probleme të hapura me fqinjet e tyre. Probleme vitale të hapura me fqinjet e tyre. Members outside the European Union, possibly with the soon access, might not be the scapegoat anymore for countries inside the European Union. Vendet cilat do scapegoat, the bad guy for those who are inside. Vendet që tash do të hinë në Bashkimin Evropian nuk do të munden të jenë djem të këqij ose persona të këqij të cilat do t'i bllokojnë vendet tjera që të hyjnë në Bashkimin Evropian. Ladies and gentlemen, in this situation, of course, even such a program for pupils is very attractive. Zonja e zotëri, në këto momente sensitive, edhe një projekt i tillë sikur ky i shkollave është shumë atraktiv. And more attractive than in other countries. Dhe më atraktiv se sa në vende tjera. So I want to claim very firm, but I have a good impression about that. Dua ta sqaroj shumë qartë, po kam një përshtypje të mirë në lidhje me këtë. I want to claim very firm that this is not a project of wealth, it is a project of hearts, and it's a project of excellence and a project of goodwill. Ky nuk është një projekt me të cilin pasurohen njerëzit, ose një projekt për pasurim, po ky është një projekt prej zemrave që bëron nga zemra dhe që ka një përkushtim ekselent. It's not a project of special links to people. Nuk është një projekt i lidhjeve speciale me njerëz. So the most important people in that project are the teachers. Kështu që personat më të rëndësishëm në atë projekt janë profesorët. We rely on the teachers that they
take the choices only on the basis of excellence. Ne besojmë tek profesorët të cilët do të përzgjedhin nxënësit vetëm bazuar në rezultatet e tyre. And or nothing else. And if we see tjetër dhe nëse shohim, and if we see that either teachers leave that path, or teachers are put under pressure to take other decisions, we more likely leave the school out of the project than to give way for behaviors like that. Nëse shohim që profesorët janë duke u larguar prej kësaj qasje, ose nëse shohim që profesorët kanë presion prej dikujt për mu largu prej kësaj qasje të përzgjedhjet në bazë të meritave, ne ose më parë do të largohemi prej bashkëpunimit me shkollën sesa të vazhdojmë ta pranojmë atë rrugë të vepruarit. Because most of the money in that project is money of private donors and collected sometimes very difficultly by personal talks to people, and I'm also grateful to that people. I wish everybody in that sepse shumica e parave të mbledhura për këtë projekt janë para të mbledhura nga donacione private, shumicën e kohës duke ju qasur personave privatisht dhe duke ju kërkuar ndihmë, e me këtë rast i falenderoj dhe donatorët e këtij projekti. I wish everybody in that project success. I wish everybody a good contact, and I thank everybody personally who is ready to host somebody from another country. I thank you for the for the work which was done up to now. I falenderoj të gjithë ata që janë të përkushtuar në këtë punë, këtë drejtim. I falenderoj të gjithë ata personalisht nga zemra që janë të gatshëm me pranu dikon nga një vend tjetër, dhe i falenderoj gjithëve që po bëjnë këtë projekt të mundshëm. There is an old rule in Germany which says a former mayor or a former councillor or a citizen of honor should not give advices without any questions. Është një rregull i vjetër në Gjermani që thotë që një ish kryetar, një ish asamblesë, një qytetar nderi nuk duhet të jap këshilla pa ju kërkuar me dhënë këshilla. But you can be sure if you have questions, you can call me or contact me, and I try to give advice or help what I can, and I promise to come back to this town as soon as possible. Thank you very much. Por ju mund të më telefononi dhe të më kërkoni ndihmë ose këshilla sa herë që keni nevojë, dhe unë do të provoj të ju jap këshilla apo ndihmë për çdo që mundem, dhe do të provoj të kthehem në këtë qytet sa më shpejt që të mundem. Faleminderit shumë.